Deklaratat e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi për korrigjim të kufijeve në mes të Kosovës dhe Serbisë nuk po pëlqejnë qytetarëve Ferizajas. Ata thonë se për një gjë të tillë duhet të vendosen qytetarët përmes referendumit e jo një person. Sipas tyre, korrigjimi eventual i kufijeve do të shkaktonte trazira në vend. Presidenti po më duket që nganjëherë çon pluhën në përllaç. Kështu e kisha qujtën deklaratat e tij. Ideja për korrigjim kufive është ideja që mendoj që shkon në dam të Kosovës, sepse ne nuk kemi as forcë politike, as ushtarake që ta detyrojmë Serbinë të na kthej territore e t'i japim na tonat. Shkëmbimi i Medvegjës, Bujanovsit, Preshevës me verën e Kosovës, mendoj se nuk shkon në favor të Kosovës. Presidenti që do deklarim të ti është në kështu hedhë, rep, të nebulozët plurit, nuk i qartëson idejet pse e tjera. Është një gjë e papranueshme, mendoj, për Kosovën dhe qytetarët e saj. Shqiptarët mjaft kanë folur, mjaft jemi rrugë. Tragjikisht i vetmi popull jemi në Evropë që kemi dalë prej gjeografisë bukur dhe kemi hyrë në historinë tragjike. Prej 4 vilajeteve që ka pas shteti shqiptar, sot mezi i kemi dikun 38.000 km ka drur bashkë me shtetin aun, për 90.000 km që kemi pas në vitin 1977-78. Na nuk je për minë rukë kërës. Qa absolutisht jem kundra në rrimit kërës. Po na duhet me mullë kërës, mos me shumë, mos pe, për asë një milimetrë. Se lësha aty, na kemi vukë shumë, dheri tashë. Tashë e të sjetë me mullë kërës, edhe një person s'mon me vendus, të kur dojnë me dhanë. Sa hertë bëhët një luft në me dhanë, sa hertë bëhët një luft me dhanë, po shka luftu, derdhen gjak, për me dhanë me, na jem kondra, repësisht jem kondra. Kufit janë, kufit s'kejmë sysh mi, pëse mi luft, kufit janë. 4-7 me njëftë si presheve atë, në konë në Kosovë. Bërëm kënë televizion, që i kanë gjithë dokumentacionin. Me se fuqit e më dha, veç më se shtetet e bashkurat Amerikës vendosin në ku për hajë. Na pëlqej. Unë jam për qëta. Na pëlqej. Ne se shtetet e bashkurat Amerikës e parashurin që për mes me pas për x vjetë e bashkëmi me shnetë. Se pa edhe më pak zimë shme së muna me mërë të kajshme. Jo, vetëm vendos vetëm një njëri, po me referendum. Donët referendumi edhe i sërve edhe i për me dhe në Serbi, edhe në Kosovë, atëherë taj, onë ajë tjetër, po popli vendosë për ndryshim e kufive. Edhe pak ma parë ta që Presheva Bajanovë që e Medvegja kanë qenë në Kosovë. Ne kime qef me marë ato, mirë po edhe Sërbë, ndoshta kanë qef me shku në ato pjesë e virut. Ajo, me një fjallë me atë Ramush, Haradinën, pajtojë në ku thotë, kjo ndarja është luft. Ndërshimi kufive është luft, pse atëhet edhe shqiptarët i Macedonisë kanë dëshirë mu bashku dikun. Edhe të malit zi, ne jemi popull i vogël. Tash, se me shfar kuptimi ka thonë, thaë që për ndërshimin e kufive, a i pët, shfar pjesë e i pët, a i pët trepqa, a i liqeni, e tjere, atë nuk di, në smune. A najmonë Macedonia një pjesë dvetën atje, dvetën e batonë najmonën. Të bëldehin atë. Najmonën atë me ndërkomtarët e këtë najmonën. Edhe në u pajtu. Edhe më lizi pak, edhe tash edhe Serbia, pjesë e Kosovës, dhe në Kosovë vëqë për ngushtuot. Edhe kështu që na s'kemi fuqime asë me luftu, asë me mbrojt, për tash mjadhon me vullnet, unës nuk isha të arsishme. A Sërbë në mashtrojnë, neve gjithmonë në kanë mashtru se së në japin kur Presheva. As Bajanovsin, së në japin ato rejnë shumë. Presidenti nuk e ka atë drejtë që të vendosë për kufit e Kosovës. Ato mund vendosë një referendum, gjithë popullër, atër të shumë se e ka të drejtë e jo. Po Bajanovsin me dveqë ajo troje shqiptarë janë, ato nuk kemë se të bisiduj për ato troje. Gjatë ditës, presidenti Kosovës Hashim Thaçi ka përsëritur qëndrimin e tij për bashkimin e Preshevës, Bujanovcit dhe Medvegjës me Kosovën. Ai megjithatë ka thënë se nuk mund të ketë ndarje të shtetit dhe shkëmbim territoresh.